Të nderuar teleshikues, ju përshëndes e gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me zhvillimet kryesore. Besimtarët katolik kremtojnë sot festën e Pashkëve. Qindra besimtarë janë drejtuar sot katedrales së Shëmpalit në Tiranë për të lutur për më shumë bashkësi dhe paqe, ndërsa mesha e shenjtë ka zgjatur deri pas mesnate. Imzot George Frendo në mesazhin për festën e Pashkës foli për fenomenet negative të shoqërisë shqiptare, ku mizotërojnë veset si droga, mashtrimi dhe korrupsioni. Sipas tij, këto fenomene kanë çuar në krizë shpresën e shoqërisë për një të ardhme më të mirë. Ndjekim një pjesë të fjalës së tij. U pasuruan me lekë të pista, duke përfituar nga personat e varfër që kishin nevojë për një operim në spital shtetëror, ose për një avukat për të mbrojtur në gjykat, ose kanë afruar një deputet duke shpresuar të gjejnë punë. Parat e tyre të ndotura kanë ndotur edhe zemrat e tyre. Kanë kërkuar të superpasurohen me korrupsion, por këto para nuk i kënaqin kur. Duan të pasurohen ma shumë dhe atëherë vazhdojnë duke korruptuar. Shtëpitë tona janë tepër të përmbitura me lajme demoralizuese. Ja pse shpresa sot është një vërtet në krizë. Të paktën 160 persona kanë mbetur të vrarë dhe 500 të tjerë janë plagosur në një seri atentatesh me bombën në Sri Lanka. Autoritetet vendase raportojnë për 8 shpërthime. Shënjestrat ishin 3 kisha dhe 4 hotele të mbi populluara me rastin e Pashkëve katolike. Rreth 35 prej viktimave janë shtetas të huaj. Mësohet se shumica e atentateve janë kryer nga kamikaz. Ende asnjë grup terrorist nuk ka marrë përsipër autorsinë e sulmit. Sri Lanka është një vend me shumicë budiste, mbi 10%, ndërsa komuniteti i krishterë është rreth 7.5%. Ngjarja e rëndë është dënuar nga presidenti i Parlamentit Evropian Antonio Tajani, edhe në të dielën e Pashkëve ka nga ata që mbjellin urrejtje, ka thënë Tajani. Do ta kalojmë tani vëmendjen në Maqedoninë e Veriut, aty ku mbahen sot edhe zgjedhjet presidenciale. Për të mësuar më shumë se si ka vjuar procesi, ne do të kemi në këtë moment një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen ton të Klan Maqedonisë, Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, si ka ecur deri më tani procesi dhe a ka votuar ndonjë nga kandidatët? Po, përshëndetje, atëherë këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut përmbahen edhe zgjedhjet presidenciale, ku në orën 7 të mëngjesit janë hapur të gjitha vendvotimet dhe procesi zgjedhor po zhvillohet në mënyrë të qetë dhe demokratike, ashtu siç raportojnë edhe nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, ku edhe për momentin ne tani gjendemi dhe nga organizata të tjera, siç është Civil Most e të tjerë. Deri më tani në këtë moment e pritet që të votojnë edhe kandidatët për të parin e vendit, Gordana Siljanovska nga VMRO Pomones, Vopendarovski nga LSDM-ja dhe nga koalicioni dhe Bleri Mëreka i përkrahur nga Lanca për shqiptarët dhe Lëvizja Besa. Mirë, liderët e partive politike të gjithë deri në këto momente thuaj se kanë votuar, ndërka që kandidatët për president pritet që të votojnë në vazhdimsi. Deri në orën 10 nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve njoftuan se johona qytetarëve të cilët kanë shfrytzuar drejtën e tyre të votojnë qenë 6.07%, ku deri në, domethënë, orën që të rritet edhe numri i votuesve. Pra deri në këtë moment pjesëmarrja ka qenë e ulët, si është dukur situata pasi nëse do të ishte një pjesëmarrje e ulët, do të kishte edhe një diskutim, pra më pas edhe për vlefshmërinë e asaj që do të ishin edhe zgjedhjet, apo jo, Xhumadie? Ne ushte da se najavëm preskonferenciją. Sigurisht, pra flasim për në rrethin e dytë, duhet që të arrihet censusi 40%, mirë po deri më tani thohet se pjesëmarrja është ulët, mirë po ende është shumë herët për të vlerësuar se si është kjo pjesëmarrje, pasi që në orën 13:30 do të kemi edhe paraqitjen tjetër të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, ku do të njoftojë edhe me rezultatet zyrtare se sa ka qenë pjesëmarrja. Mirë po, në qoftë se në rrethin e dytë nuk arrihet censusi, të cilën edhe ju e theksuat, ku duhet të votojnë rreth 900.000 qytetarëve, ose mbi 700.000 qytetarëve, atëherë duhet që Parlamenti gjëgjësisht të Kuvendi i Republikës së Maqedonisë të votojë në bazë të kushtetutës së vendit, për të marrë një vendim dhe për të shpallur krejtësisht zgjedhje të reja.
E qartë, mirë Xhumadjeni, do ta ndjekim procesin, patjetër do të kemi edhe të tjera informacione që ti do na i sjellësh me siguri në edicionin e radhës. Unë falenderoj për këto informacione që na përcollen në studio. Ne do të ecim më tej me të tjera informacione duke u rikthyer tek zhvillimet në vend. Rudina Hajdari dhe Astrid Patozi kanë themeluar një parti të re me të cilën do të marrin pjesë si alternativë në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Deputetja demokrate dhe ishnën kryetari i Partisë Demokratike po mbledhin firmat për të regjistruar në garë në një betejë me kohën, pasi regjistrimi duhet të përfundojë ditën e martë. Koha nuk është në favorin tonë, po ne do përpiqemi në çfarëdo lloj mënyre që opozitarëve në këtë vend, demokratëve në këtë vend, mos i lëmë një vend bosh në këto zgjedhje. Dhe Rudina Hajdari nuk ka humbur kohë. 2 ditë pas kësaj deklarate, deputetja e zgjedhur në krye të grupit të ri parlamentar demokrat, së bashku me ishnën kryetarin e Partisë Demokratike Astrid Patozi, ka nisur mbledhjen e firmave për krijimin e një force të re politike, me të cilën do të garojnë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Mësohet se kjo forcë e re ka tashmë dhe një emër, do të quhet Bindja Demokratike. Televizioni Klan mësoi se Patozi dhe Hajdari kanë zhvilluar këto ditë takime intensive për t'i dhënë formë këtij projekti. Patozi e përshëndeti menjëherë iniciativën e Hajdarit për të qenë alternativë në zgjedhjet lokale dhe po ashtu dhe betejën për të ndryshuar sistemin zgjedhor. Por çështja kryesore e tyre është mbledhja e 3000 firmave që nevojiten për të regjistruar në gjykatë si parti politike dhe për të respektuar afatin kohor për të paraqitur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Regjistrimi i partisë pritet bëhet të martën në gjykatën e Tiranës, pasi e hëna është ditë pushimi për shkak të pashkëve. Dhe po të martën kjo forcë e re politike do duhet të regjistrohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si subjekt garues në zgjedhjet e 30 qershorit. Partia e re ka tashmë mbështetjen e deputetëve të rinj të dalë nga lista e Partisë Demokratike, që refuzuan thirrjen e leadershipit demokrat për të mos i marrë mandatet. Me regjistrimin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Bindja Demokratike do të përzgjedhë dhe kandidatët e saj që do të garojnë për kryetar në 61 bashkitë e vendit. 34 parti janë regjistruar në zgjedhjet vendore të 30 qershorit, mes tyre ka dhe ish aleat të Partisë Demokratike. Të dielën e 21 prillit skaton afati që partitë që duan të garojnë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit të regjistrohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por ashtu si e parashikon ligji, për shkak se kjo datë përkon me një ditë pushimi, afati do të shtyhet deri të martën e 23 prillit. Aktualisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, veç Partisë Socialiste, partia më e madhe të Majtës, janë regjistruar dhe 24 forca të tjera politike, të Majta e të djatha, mes të cilave dhe disa parti që kanë qenë pjesë e koalicioneve zgjedhore me Partinë Demokratike. Të martën është parashikuar dhe një mbledhje e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku në rendin e ditës është përfshirë regjistrimi 9 partive të tjera, mes të cilave Libra, Zgjidhja dhe Fryma e Re Demokratike. Partia Demokratike dhe aleatët e opozitës së bashkuar që dolën nga parlamenti, duke djegur mandatet, kanë vendosur të mos jenë pjesë e kësaj gare në 30 qershor. Selia Blu ka vendosur të angazhohet në pamundësimin e zhvillimit të zgjedhjeve, me forma të cilat si ka bërë ende publike. Zyrtarët e aeroportit të Rinasit pritet që të merren në pyetje javën e ardhshme në lidhje me grabitjen e mbi 5 milion eurove në pistën e Rinasit. Ditët e fundit hetuesit kanë administruar të gjithë dokumentacionin dhe praktikën e ndjekur në aeroport ditën që ka ndodhur ngjarja. Prokuroria e krimeve të rënda nis javën e ardhshme marrje në pyetje të zyrtarëve të aeroportit të Rinasit për grabitjen e parave mes ditën e 9 prillit. Hetuesit gjatë këtyre ditëve kanë administruar dokumentacionin dhe praktikën e ndjekur në aeroportin e Rinasit ditën kur ndodhi grabitja. Po kështu është sekuestruar edhe kontrata që tia ka nënshkruar me kompaninë ICTS, që kishte për detyrë ruajtjen e pistës së aeroportit të Rinasit. Policia nuk ka zyrtarisht ende asnjë të identifikuar nga grabitësit që në bashkëpunim me Admir Muratajn rrëmbyen nën kërcënimin e armëve rreth 5.7 milion euro. Përveç Muratajt që mbeti i vrarë nga shkëmbimi i zjarrit me policinë, grupi hetimor dyshon se në grabitje morën pjesë të paktën edhe 7 persona të tjerë që kanë luajtur rol vëzhguesi dhe ndihmësi. Hetuesit kanë dyshime se Murataj ka bashkëpunuar me persona që ka patur njohje të vjetër dhe ka kryer më herët grabitje me këtë të fundit. Ndërkohë policia e Rinasit tashmë ka nisur patrullimet në perimetrin që më herët ushtronte kontroll vetëm kompania ICTS, ndërsa masa janë marrë edhe në sallën e kamerave të sigurisë ku do të qëndrojnë edhe punonjës policie.
110 shtetas të Kosovës janë rikthyer nga zonat e konfliktit në Siri mbrëmjen e së premtes në aeroportin e Prishtinës. Shumica e tyre janë gra dhe fëmijë, ndërsa 4 meshkuj janë ndaluar nga autoritetet për të verifikuar lidhjet e tyre me ISIS. Ndjekim Derta Dalloshi Berishën, e cila raporton nga Prishtina. Me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë kthyer mbrëm në Kosovë 110 shtetas të Kosovës, të cilët ishin në zonat e konfliktit në Siri. Rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës, familjarët e shtetasve kosovar pjesëmarrës në ISIS janë sjellë këtu në qendrën për mbajtjen e të huajve në Vranidol. Prej 110 të kthyrëve, 32 janë gra, 74 fëmijë, përfshirë 9 fëmijë që kanë humbur prindërit e tyre dhe 4 luftëtar. Këta shtetar, gra dhe fëmijë, kanë qenë viktima të papërgjegjësisë së personave që për interesa çfarë do qofshin i kanë shfrytzuar, duke u mohuar të ardhmen pa vullnetin e tyre. Të gjithë personat që kanë kryer vepra penale do të dalin para drejtësisë, ndërsa të tjerëve do t'u ofrohet ndihmë e nevojshme për rehabilitim dhe reintegrim. Presidenti Hashim Thaçi, duke përgëzuar punën e institucioneve në këtë rast, ka kërkuar që të kthyerit të trajtohen me profesionalizëm. Në zonat e konfliktit në Siri kanë mbetur edhe 87 shtetas të Kosovës, prej të cilëve 30 janë luftëtar, 49 gra dhe 8 fëmijë. Derta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Historia e kopshtit zoologjik, një shfaqje me regji të Enianit, është ngjitur premier në skenën e teatrit eksperimental. Mesazhista është thyerja e barrierave në komunikimin mes njëri tjetrit. Është konsideruar një nga dialogjet më të famshme, i shkruar nga dramaturgu amerikan Edward Albee mbi 60 vjet më parë. Ku macja e grua sa të shkone dhe krye nevojat personale, mor idiot! Jerry dhe Peter u takuan rastësisht në Central Park të New Yorkut, por dialogu mes tyre me sarkazmës dhe ironisë nxjerr në pa mungesën e komunikimit mes njerëzve, një subjekt sa i thjesht në dukje, aq dhe reflektues. Shfaqja Historia e kopshtit zoologjik erdhi premier në teatrin eksperimental Kujtim Spa i Vogli me regjitë e Enianit. Sigurisht jam shumë e lumtur dhe e kënaqur që atë që unë kisha në mendje për ta sjell përpara spektatorit dhe për ta përcjell për më tepër që ajo të deportonte, kjo gjë erdhi dhe u përcolli drejt spektatorit dhe për mua kjo është më e rëndësishme. Aktori Kristian Koroveshi rrëfen mesazhin që përcjell roli i tij. Do ta kishte zili jo thjesht për të qenurit protagonist i shfaqjes, por për gjithë kompleksitetin dhe për gjithë gamën e gjerë të ndjesive emocionale që roli bart brenda vetes. Ndërsa aktori Gens Fugash falenderues në përfundim të shfaqjes. Faleminderit për çdo duar trokitje, faleminderit për gati çdo frymarrje të publikut, nga që ishim afër e ndjem gjithë reaksionin e tij. Faleminderit regjisë për besimin, duhet thënë. Dhe këtu nuk futet familja. Kjo shfaqje e cila vazhdon në skenën e eksperimentalit, vlen për të reflektuar dhe ngritur pyetje mbi atë që përfaqëson realisht njeriu dhe jo me atë që duket në pamje të parë. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të shihemi në edicionin e radhës. Tashmë e dini të nderuar miq, që